Një planet në galaktik do të ketë emrin Arbor, ndërsa një yll në yjsi do të ketë emrin Ilirian. Lajmi është konfirmuar nga Akademia Shqiptare e Shkencave që deklaroi se Bashkimi Ndërkombëtar i Astrofizikanëve ka certifikuar zgjedhjen që mira shqiptari bën emrit Arbor për planetin HD82886B dhe emrit Ilirian për yllin rreth të cilit ai rrotullohet. Akademia e Shkencave sqaroi se këto dy objekte astronomike ndodhen më shumë se 400 vite dritë larg nesh, distancë gjigande në dimensionin njerëzor, por e vogël në dimensionin universal, të cilin njerëzimi po përpiqet ta kuptojë, eksplorojë e madje ta pushtojë. Me këtë zgjedhje, shqiptarët dërguan një copë të historisë sonë drejt qendrës së galaksisë, shprehet Akademia e Shkencave.